Ama gjermanë se din një të mirë, se nuk kanë ditë pse kam emrin Flamur, se kam lind ditën e Flamurit. Bash tetovar. Bash tetovar. Katunar. Katunari Tetovës. Si të pëlqen të thras, Flami apo Flamur? Flami. Flami. Shkurt e shqip, Po, Flami. është dhe më e lehtë. Sepse Edhe ne thrasim Flamur, ne shqiptarët thrasim Flamur, gjermanët thrasim Flamur. Flamur, Flamur. Ama gjermanë se din një të mirë, se nuk kanë ditë pse kam emrin Flamur, se kam lind ditën e Flamurit. Me datë 28 28 nëntor. Okej. E sheh. Tash do më thosh edhe diçka tjetër. Po. Si të thrasin ata nga Tetova? Muli. Muli? Muli, shkurt e shqip Muli. Pres Muli. minis Muli. Muli. Ta thirr Flamur. Po. Dhe diçka më rëndësi, sepse unë e njoh theksin tetovar. E din mirë. Më i re. Çka din tetovarçe? Di, boll, dëj, si thoni ju, dëj, Gjibojsh, a je Gjibojsh, a majer. je majer, po. Nënë nosës, babe nosës, ka dal kapigjik. Po, dinke, tash i ta besova. Normal. Sepse për mua ishte shumë e vështirë ta besoj fillimisht. Thash dhe nga pamja, me që thash ke sy blu e je bjond. As besove se jam. Jo, gjithmonë kam menduar që je nga Kosova për shkak, por duke parë dhe postimet ditëve të fundit e pash tash ky djalë është nga Maqedonia. Bash tetovar. Bash tetovar. Katunar. Katunari Tetovës.